Për të shënuar ditën e zogjve shtektor, organizata ECMA ndryshe në bashkëpunim me Këshillin e Veprimit Rinor Lokal kanë organizuar një aktivitet interesant. Ata kanë vendosur që të ndërtojnë shtëpiza të zogjve për të vënë ato në pemët e parku të qytetit në Gjakov. Kemi zgjedhur komunën e Gjakovës, pikërisht këtu në parkun e qytetit, bashkë me KVRL-n e këtij kësaj komune, domethënë jemi duke i ndërtuar, edhe kemi me i vendosur pastaj disa shtëpiza prej druri për zogjt si mirësardhje domethënë për ta. Qëllimi pse e kemi zgjedhur me realizu këtë iniciativë është që me kontribu pak më tepër në përmirësimin e kushteve edhe në mbrojtjen e këtyre specieve. E për vullnetare që me knatësi punuan këto shtëpiza, vetëdijësimi njerëzve mbi mbrojtjen e ambientit dhe zogjve shtektar është një rëndësie të veçantë. Kemi mundu që mi bo disa shtëpia për zogj edhe mi shpërnda në përparqe të Gjakovës në njërë që me pas edhe ata një shtëpi. Përmendoj që është mjaft i rëndësishëm si pasoj që ngrit vetëdijësimin që na mu konë environmental friendly edhe sa ma shumë mi i këqyre edhe tjertë për shambull zogj. Ky aktivitet ka për qëllim të lidh njerëzit më tepër me natyrën si dhe të edukojnë në mbrojtjen e të gjithë shpendëve.